Drejtoria Rajonale e Kulturës në Shkodër në kuadër të vlerësimit të monumenteve në risk ka ngritur një grup pune për të vlerësuar të gjitha monumentet e kulturës që ka nevojë për ndërhyrje emergjente. Drejtoria Besara Podgorica ka bërë të titur se është hartuar një program që parashikon ndërhyrje në 22 monumente, duke filluar nga Kalaja Rozafa. Drejtoria Rajonale e Trashëgimisë Kulturore në kuadër edhe të vlerësimit të monumenteve në risk ka ngritur një grup pune për të vlerësuar të gjithë monumentet e kulturës. Janë plot 22 projekte, të cilat konsistojnë në ndërhyrje, mirëmbajtje dhe restaurim. Një ndër to është edhe Kalaja Rozafa, muret antike të Lezhës, ura e Mesit, ura e Bunës, po kështu edhe disa banesa të cilat kanë status monument kulture, siç është banesa Bekteshi, Halili e të tjerë. Drejtoria Podgorica shton se qytetarët shkodranë që janë pronar të banesave historike mund të përfitojnë nga programi bonusit të rietëzimit. Programi bonusit të rietëzimit konsiston në dy skema, një skema dhe një skemë. Skema A përfshin mirëmbajtjet restaurimit, ndërsa skema B përfshin rietëzimin. Tek skema A është shuma, është deri në 10 milion lek të vjetra, kurse tek skema B deri në 50 milion lek të vjetra. Pra, tek skema A përfshihen të gjithë, po tjetër të gjithë banesat të cilat janë me status kategori monument kulturat kategorisë e parë dhe të dytë, në ku parashikohet ndërhyrja e tyre në mirëmbajtje dhe restaurim. Ndërhyrje e cila konsiston në restaurimin e qatisë, tjegullave, zëvendësimin e dritareve apo të tavaneve të cilat këto banesa pra i kanë karakteristike me qëllim mirëmbajtjen e tyre. Skema B gjithashtu është skema e cila përfshin 50 milion lek të vjetra dhe cila konsiston në kthimin e objekteve apo godinave në hotele, në guest house, në galeri, si që thash, me qëllim dhënjen apo rietëzimin, dhënje një fryme tjetër qendrës historike si potencial turistik zhvillimi në qendrën e Shkodrës. Ky program zhvillimi jo vetëm që do të ndihmojë në rivitalizimin e qendrës historike, por do të shërbejë si destinacion i ri turistik gjatë sezoneve verore, duke tërhequr turist nga gjithë bota.